طالب العلم خذ من نظمي الدررا واسمع لنصحي وانقل عني الخبر ما دمت تطلب هذا العلم مجتهدا فاخشع ولا تك كالغاوين مفتخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Vllazëri të nderuar, jemi te libri një uri islame për të rinjët musliman. Sonte kemi temën rreth engjujve, gjuhën shqipe, me laikeve ju thënë engjuj, apo? Po i thënë edhe me laqe, apo? Po në gjuhën arabe është me laike. Tek na pak e kanë shqiptarizu dhe kanë bo, ju kanë thonë me laqe, apo? Ndërsa në gjuhën dhe letërsin shqipe, apo si mi thonë, në gjuhën bashkohore, i thëjnë me lajkeve engjujt. Prej shtyllave më të rëndësishme të imanit, të besimit, prej gjash kushteve të imanit, apo, është me i besu edhe me lajkeve, apo me lajkeve të Allahut Azza wa Jall. Mu njoft me realitetin e tyre, me ditë kush janë, qëfar funksion e kryjnë, qëfar detyrash i ka ngarku Allah subhanahu wa ta'ala. Nuk është vetëm një me lajke. Ka thonë Muhamedi a.s. s'ka plom tokë që nuk egziston me lajke. S'ka plom tokë. Atë shumë ka me lajke. Dhe të ngarkuar për se cilin detyrë që ja ka thonë Allah azza wa jall. Engjujt janë prej krijesave të padukshme. Na nuk i shojmë engjujt. Na nuk i shojmë me laqet Allah azza wa jall. Dhe thot të paprekshme, as mujsh mi prek. Sepse nuk janë materje që mund të shihen me sy edhe të preken me dorë. Prej qkaj jenë të kryuara? Prej dritës. Gjinët prej qkaj jenë të kryuar? Prej zjarit. Njeri ju prej qkaj të është i kryuar? Prej dhejot. Dhe për atë arsye, na nuk mujnë me i po ato kryesa. Ata neva ana shuhin? Po. Gjinët neva ana shohin? Po, nësa ne nuk i shohim. Thot, ata i ka ruajtur Allah subhanehu e ta'ala nga gabimet edhe nga devimet. Janë të ruajtur nga Allah subhanehu e ta'ala. Dhe thot, dhe i ka larguar nga gjunahet, apo edhe gjunahet më katët. Thot, ata gjithashtu nuk kanë zakonet e njerëzve, nuk i kanë karakteristikat e njerëzve. Nuk i kanë cilësit e njerëzve. Hajde kalëzoma një cilësi që nuk i kanë ato dhe njerëzit e kanë. Po. Qështë tjetër? Na prej dhaut. Ata nuk hanë. Ata nuk pinë. Na hajmë dhe pinë. Më thënë qëtu është dalimi mes neshe dhe atyre. Na trashemi kur të hajmë. Ata nuk trashën, që është të qëshën të kryuak. Thot, as nuk flejnë. Dhe thot, dhe janë bot tjetër e ndryshme nga bota njerëzët të cilët i shohim. Gjëja që i dalon shumë engjëjt nga njerëzët është adhurimi i shumët që i bëjnë Allah së për në talë. Ka me lojket po saqme që rinë vetëm kjamë që ndrimë. Që rrinë ruku, që rrinë sejde, tërkohën. Shtu i ka kryo Allah, së përnë të alë. Pastaj thot, janë adhuruës si shtam të përhershëm dhe nuk lodhën në adhurim. Kur së lodhën? Njëri ju a lodhët? Lodhët. Bon adhurim, lodhët, bjenë gjëmë, pushan. Allah i madhruar ka thënë, për me lajket, thot nuk e kundërshtojnë Allahun në atë që i urdhëron, dhe kryen atë që urdhrohen. Nuk e kundërshtojnë Allahun, pa ato gjëra që ka i urdhërë Allahu, thot e kryen në përpikmëri. Thot e madhërën Allahun ditë e natë, edhe nuk lodhen. Ditë edhe natë, nuk lodhen. 24 vis 7. Tërkohë një madhërim. A ka dhe ty... Ata janë ajka e krijesave të Allahut, prandaj edhe Allahu i ka zgjedhur për detyra më fisnike.
për detyrat madhore. Thot, a ka detyr ma fisnike, vlazni, që qfar me i përcjel ligjet e Zotit tek robrit Allah, tek njerëzit. A ka detyr ma fisnike që me marë fjallën e Allahut dhe mi a dërgu pejgamberve dhe qaj pejgamber njerëzimit mi a u tregu. A ka detyr ma fisnike? Ska. Fjallët e Allahut për shkaj në primjet me lajkeve, Gjibrilit a.s. dhe ky Gjibril, qfar? Po jazë bret? Muhammedit a.s. Dhe Muhammedi a.s. po e shpërndat në tek njerëzit dhe pastaj edhe sahabët po e shpërndajnë. Thot, me këtë detyr fisnike i ka vequar Allah Azzawajal, engjë, thot Allah Azzawajal, lavdrimi qoftë për Allahun, krijuesin e qiejve dhe tokës, i cili i ka bërë engjuj të dërguar me 2, 3 dhe 4 krah. A i shton në krijim që farë të doj, Allah me të vërtet është i pushtetshëm për çdo gjë. Për cilësive fizike të engjëve për të cilat në kanë njoftuar Allah, Azzawajal, në Kur'anin famlart, është se kanë flatra, krah, flatra kanë, qyshe potencua, 2, 3, 4. Këto flatra janë në numra të ndryshëm, janë në numra, nuk janë sigur kriton. Flatra që kanë shumë krih, me thonë, apo? Thot prej këtyre ka që kanë 2 flatra, ka që kanë 3 dhe 4, madje janë për cjellë dhe më shumë se kaqë. Bile, thot Gjibrili a.s. si që është përmendur, i ka 600 flatra. 600. A përdini rastin, kur pejgamberit a.s. i erdhë, urdhri i parë shpallja, kur e ngriti kokën, qa me po? Kret qjeli u bulu. Prej flatrave të, Gjibrilit a.s. Parëmëno qëfar frike ka pas mami dhe a.s. Pi vjen një zoj të mërshon, i këra. Qëfar të ledzoj, thët? Mëzdi. Se ka qenë analfabet ka qenë aspektin e shkrimit dhe ledzimit mami dhe a.s. Ska ditë. Qka me ledzu? Ledzo në emrin e Zotit tënd, i cili të krijoi. Dhe kjo feje jonja është që i nxit njerëzit me ledzu, me mësu, me hulumtu. Dhe jo qysh mundohen me sulmu islamin dhe me thonë që islami njerëzit i lën pa shkollë, pa studim, pa hulumtim. Për kundrazi, ajeti i parë, para adhurimit po të vjen po të thotë ledzo. Para mendo. Para adhurimit, po të të ledzo. A e të tjere, qëfar thot? Fa'lem, dije. Fa'lem, ennehu la ilahe, illa Allah. Do dhe mësë pori, po të dije. Pastaj po të la ilahe, illa Allah. Pastaj po të tregoni badetin. Kjo fema dhështore. Fema dhështore. Dhe thot prej cilësive, si shtam 600 flotra, pastaj thot gjithashtu prej cilësive është se ata janë në gjendje mungjit e të zbresin mes qijeve dhe tokës me shpejtësit të jashtëzakonshme. Shpejtësit jashtëzakonshme, që shtojnë tek ne shpejtësia dritës, 300.000 km në satë, në sekundë. Shpejtësia dritës thuhet, Allah alem, thot 300.000 km në sekundësht, shpejtësia e dritës. Sa u shpejtësia me lojkeve? Allahu Teala alem. Shkojnë në qiej dhe kthehen në tokë. A shpejt e kryjnë këtë punë? Si shkojnë në hadith pejgamberit sa selam që ka ndrim të me lojkeve, apo, dhe me thonë, në mëngjes, namazin e sabo dhe namazin e ikindis. Për me i tregu Allahot, për me i ngrit veprat e robërve të Allahut, Azzawajal. Ata kanë aftësi të jashtëzakonshme, çuditshme, që s'mund t'i kenë as burrat më gjigant. Ma të mdhej, prej njerëzve dhe nga këto është se 8 prej tyre e mbajnë arshin. 8 prej tyre e mbajnë arshin. 8. Në numër shumë pak më shme thona, po, ku është arshi Allahut, Azzawajal?
ku është kur, du më thonë, arshi, kursia, pastaj fruni Allahot, sa është i madhë, la ilaha illallah. Tet me lajke e mbajnë. Sa e në të mdaj ato me lajket? Prej veshit, prej këtu, deri në kra, qindra vite, me ecë qaq është distanca e një me lajqës. E tash krasoj vetin kuje. Ti mas pari krasoj vetin me një insekt vogël që në mikroskopin elektronik 100 herë, 100 mi herë, 10 mi herë, sa herë, zmadhot. Krasoj insektin që nuk e shë me sy me ty. E ku është dalimi mes teje edhe me lajkeve një herë? E ku është Allah azza wa jall? Ku është Allah azza wa jall? Krijusi madhështor. Pastaj thot, prisi, ata kanë aftësit jashtëzakonshme, si qëtam, tetë prej tyre e mbojnë arshin e Rahmanit madhruar, klartë madhruar, thot Allah azza wa jall, dhe atë dit e mbartin, arshin e Zotit të në bivetit, tetë engjëj. Prej engjëve ka nga ata që Allah e lartësuar, i kanë ngarkuar edhe me marjen e shpirtrave. Që shithen me lekut të marjes shpirtrave? Azraili, apo? E thënë Azraili. Shqiptar. I kanë përzi? Gjebraili. Gjibrili. Azraili s'ka transmitim. Azraili nuk ka transmitim. është shpikje. Israeliate. Melekul maut, quhet. Meleku që i merë shpirtrat. Allahu thot, thuaj, shpirtin do t'ju amarë engjulli i vdekjes, i cili është caktuar për ju, e pastaj do t'ktheni tek Zoti juaj, gjithashtu thot, kur dikujt prej jush i vjen vdekja, i amarin ati shpirtin të dërguarit tanë dhe ata nuk i bëjnë kurfar lëshimi. Kurfar lëshimi. A di që kanë thonë në lemaja, vëzhej? Se trupi njeriut është trup fizik edhe shpirti që është mrena. Edhe tash që ky shpirt që është mrena, kur do me dalë, me shku të Allah, me shku të bota tjetër, nëse ka qenë shpirti mirë, që e ka dashtë Allah në Zëvëgjel, del lekt, apo? Se ka qef me taku Allah në Zëvëgjel. E një shpirt që se ka njoftë Allah në Zëvëgjel, e din se ku ka me shku në zjarë, ky shpirta do me dalë për trupit? Nuk do me dalë. Për atë arsye, thuhet që silët shpirti në për trup, deri sa me lajke ta kapë dhe ta tërhek. Dhe që këtë tërhekje, a di qësh është? Qësh ulemaja e kanë sharu? Kanë thonë, si kur një drëndafile, apo si kur një dru që ka thera, dhe e vendosë në fytë, dhe pastaj e tërhek me një shpecit fuqishme. Qështu del? Shpirti prej trupit. Që zdo me dala e shpirt. Apo mundi me paramenu? Me marrë, dhe me thonë, një drun, që ka thera, edhe me shtin që të ngoj, edhe në fyt. Edhe jo ka dale me tërhek, po shpejt me tërhek, që ka bëna ja? Kështu është shpirti pa besimtarit. Kështu është shpirti që se do takimin me Allah në Zëvëgjel, dhe zdo me dalë prej trupit. Kjo shpirti i pabesimtarit. Pastaj thot, pra besimi në të kjo lloj engjëve në bënd të punojmë për ta merituar mbështetjen e Allahut në përmjet me lajkeve. Po ashtu ka engjuj që janë shoqërusit tonë, që çfarë që i shkruajnë veprat tona, që i regjistrojnë veprat tona, dhe këta, ku janë? Kiramun, Katibin. Që i regjistrojnë veprat e mira dhe të këqija. Ky sa orë ngrit lapsen dhe nuk regjistrojnë? 6 orë. Edhe pasi që ta shkruan, nëse pendosh, a fshihet? Fshihet me lena lotë, së vëgjel. Mirë po, çdo veprim që e bënë, që ta të dytë kanë me të shkrujtë. Andaj, para se të shikosh haram, dije që Allah Azza wa Jall e din se ku kime shiku.
dhe këta në moment kanë me të shkrujt. Dhe këta nuk e din qëllimin tëndë. Këta qëfar do që shohin shkrujnë. Për atë arsye dhe Muhamedi a.s.m. ka thonë, mos gënjeni qofte dhe në shako. Qofte dhe në shako, mos gënjeni. Sepse me loj kja nuk e shiko në shako, nuk është shako. Ajta shkrujnë të. Andaj ki kujdes. Ki kujdes se kur flet, fole të vërtetën edhe nëse bën shako. Thotë Allah o Zëbëgjel, val, a mos kujtojnë ata se ne nuk i dëgjojmë fjalet e tyre, tinzarë dhe bisedat e tyre të fshekta, pa dyshim ne i dëgjojmë dërsa të dërguarit tanë që janë pranë tyre shënajnë. Besimi në këtë loj engjish të cilët regjistrojnë dhe janë të pandashëm dhe i nesh, prej nesh, na bënd të jemi në vigjilencë të përhershme. Kur ti e mendon vlojë, që je vetëm me një vend caktuar dhe i ki me lajkët, tërkohën me ty, ti ki më honi ma i kujdeshëm, kur ta bën një gjëna. Për galëzaj një video e këshëm bëtë dhe bashnjak më herët, edhe për thotë fëmive të vetë për edukon, për thotë fëmive të vetë, mërë qëta, të të qëkollat, dhe shko me një vend haje, ku nuk të shekër kush. Shko me një vend ku nuk të shekër kush. Një fmi, dy fmi e. Një one po këqyrë që mësme pa njerëzit. Po këqyrë po futët dikona një këni edhe pehan. Ky tjetëri, këqyrë dikura, po këqyrë nalt edhe po këthejet. A e gjete? Po, tha e gjeta. Ky tjetëri tha, a gjete? Jo, tha, smujta me gjetë kërkon. Pse smujte me gjetë kërkon? Po s'ka vend që nuk më shemu Allah, thëtë. E kuptoj shumë qartë. Mësimin prej prindit vetë. E kuptoj shumë qartë mësimin prej prindit vetë. Kudo që të jesh, Allahu është në vëzhgimin të në të shë. Allahu dhe pse të shë, ka caktu mi pas me lojket këtu, dhe qëto me lojket ty me të shkrujt. Që në ditën e gjykimit të nesër mës me pas, dëshmija po mës me thonë që jo unë se kumë bo. Se këta të dytë kanë me të folë. Edhe ki më bohorë para Allah të zhjelë. Para meno për shambull. Sa herë menoj, subhanallah. Sa njerës për shambull, kemi pas armit që në ditën e gjykimit, që se ki ditë që në këtë botë kanë folë kundër tije. Subhanallah, qëfar marë e madhe. Kime menu, në këtë botë kime menu, që është vlojë jotë, apo që të kanë dihmundë është ta, a realisht, mrapa i ka folë kundër tije. So pendu, ditën e gjykimit kur delë parasysh tia, thosh, ti ke folë kundër meje, thosha, ti kështua. Apo ai personi cili bën zino, para krejt miletit kur delë aty, dhe i shfaqet zinoja, nëse nuk pendohet. I shfaqet vjedhja. U paraqitit devotshëm këtë botë, dhe krejtë e kanë marë si shambull në dështa, mirë po kur është vetëmu, me vetën e vetë, ka këqyrë senet fliqta, ka bo senet fliqta. Ty li farë gjëra, këto gjëra kur t'i dalin ditëni, ti thot me njëkër, ti thot në këdhon shambuj, shmu largu prej haramit, e i ki bo vetë ato gjëra. Para mena, para krejtëve. Që tu para disove t'vjen mare, e kur dalin para Allah të Zëbëgjel, gjithaj milet, krejt shojnë që a ki bo, nëse nuk je pendu. A di shëtë më thonë. Për atë arsye, kur shdo që kemi bo më kate, se këtë jemi që kemi bo më kate, që sonë dhe ti kërkojnë falë, ja rap në falë, ja rap në falë që a kemi bo. Mës në shfaq më katët, ka thonë Abdullah ibn Mesudi, ka thonë disa prej djetarëve, thotë si kur më katët kishin pas erë, ishin largu njerëzit prej nesh. Aje ka thonë. Ana, gjunohet të kishin pas irë, që na e bëjmë një gjuna, dhe Allah me pas caktu, që njeriu, kur bën gjunohet, me pas irë. Njerëzit thot ishin largu për meje. Kushe ka thonë? Ka thonë, alamet njerëz, të mdaj, ku jemi na, masni?
Po Allah Zavajgjel është i mëshirëshëm dhe na i mbulon mëkatet. I fshifim mëkatet, na mbulon mëkatet, ndoshta pendohme të këllohu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot, rrëth përmledhis kësaj teme, besimin në engjëjt dhe zgjerimi një urive të njeriut për të mësuar rrëth kësaj gjithësie të cilën e ka kryuar Allah lartësuar në forma dhe lojet të ndryshme, kështu besimtari ka një urit të sakta rrëth këtyre gjërave të fshekta, apo, sepse me lajkit jënë gjëra të fshekta që ni nuk i shohim, dhe duhet mi besu që në ka transmitu pejgamberi sasam me ajete kuranore dhe me hadithet profetike, ky besim gjithashtu na mëson se ata që kundështojnë Allahun në këtë gjithësi janë pak dhe përqindja atyre është e papërfillshme në krahasim me gjitha krijesat e Allahut, edhe pse ata mes njerëzve konsiderohet shumë, sepse të gjithë njerëzit kundrejt engjëjve dhe krijesave të Allahut të tjera, të bindurat të Allahut, nuk janë vetëse pak. Të bindurit janë vetëm ata me të cilët Allah është i kënaqur dhe i fut në xhenetin e tij, deri në takimin e radhës me Kur'anin famë lart. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft.